Și cum sunt doar eu fale de rămâne ce n-ai în bașcan ditur nu tătuai te stare fili miște dot eu përshëndesim. Bilkom në cohë këtë cohë i hën nojmë zekhe. E do të vjojmë me trajtesën tonë të radhës. Jemi konkretisht me nivelin A2, A2, B-Huf, pra A2 për profesionin. Jemi me mësimin e parë leksion 1, online, leanë, pra të mësuarit online dhe me tani më me temën e dytë të ti, Deutsch lernen, pra të mësuarit e gjermanishtes ose mësimi i gjermanishtes. Fillimisht, si krye radhë kemi këtë grup foljor, kemi foljen lernen në paskaj orën në saj, lernen do thot për të mësuar, por mund të apërkthejmë edhe të mësuarit ose mësimi, dhe më pas kemi edhe pjesën tjetër të këtij grupi foljor in VHS Lern Portal. Pra, ky mësim do të bëhet në portalin mësimor të VHS. Kemi thënë VHS janë inicialet, pra shkronjat e para të fjalës së përbërë Volkshochschule, pra shkolla kualifikimit për të rritur. Këtu tani më është bërë një fakt i njohur, prania e kësaj shkurtese është shkurtesa e parafjalës in plus njën e shquar të dhënorës dem. Pra kemi thënë parafjala in është prej parafjalëve që herëherë marrin edhe rasën dhënore, dhe kjo vlen kur kjo parafjalë me emrin që vjen pasaj përbën një rrethan vendodhje, qoftë edhe vendodhje abstrakte si kurse në këtë rast, pra në portalin mësimor. In VHS lern portal lernen, pra të mësuarit apo mësimi në portalin mësimor të VHS-it, pra të Volkshochschule. Në këtë pjesë të parë të kësaj teme do të kemi pikërisht këtë kërkesë: Was ist richtig? Kemi thënë richtig do të lexohet, është një nga mundësit, por mund të lexohet edhe me g, richtig, që të dy format janë të sakta. Was ist richtig ose richtig do të thotë çfarë është e saktë? Një fjali ve frage që fillon me fjalën pyetëse was, një paraemër pyetës me cilin pyetet për sendet, dhe vjen në pas kërkesa Hören Sie und wählen Sie alle richtigen Antworten aus. Kemi këtu dy folje të trajtës së urdhërorës të mirësjelljes, shikojmë pra paraemër mirësjelljes Sie. Hören Sie, dëgjoni, und wählen Sie aus, dhe përzgjedhni alle richtigen Antworten, të gjitha përgjigjet e sakta. Alle richtigen Antworten. Pra, shikojmë këtu, antworten është kundrinori drejt që merë se cila nga këto folja, dhe folja hërën edhe folja aus wählen. Dhe këj kundrinor, dhe më thëmë në kardur këtu në nëmën shumës di antwort, është njësi, shumësi është di antworten. Kemi këtu një pikë çuditëse, kemi thënë sa herë që vjen një pikë çuditëse duhet t'i japim vëmendjen, sepse kërkon prej nesh pra që ta marrim në konsiderat. Dhe ja, kjo është pikë çuditësia. Thot der Tipp, der Tipp, kemi thënë tip do të thotë orientim, do të thotë mësim. Die Idee herunterladen. Pra ky grup foljor, die Idee herunterladen, do të thotë download, ose në gjermanisht downloaden, që do të thotë pra të zbresësh një ide. Kryesisht kjo folje herunterladen do të përdoret për zbritjen e materialeve nga kompjuteri. Por ka edhe një kuptim të gjerë se kaq, pra në momentin kur dikush zbret një ide të caktuar nga një platformë të caktuar, pra këto tjetë kuptimi është e njëjtë me foljen download apo downloaden, që është huazuar me sa duket nga anglishtja. Pra, ky është kuptimi dhe ky është orientimi që na është dhënë. Të kemi parasysh pra foljen herunterladen dhe faktin që shpreha foljore di ide herunterladen do të thotë konkretisht të zbresësh një ide. Dhe ja ku jemi me këtë situatë, pra kemi personazhet tanë të cilët janë para portalit VHS. Dhe kemi pra, siç duket qartë nga shenja e ikonës së një materiali audio, kemi të bëjmë me një material audio. Pra jemi me një ushtrim të tipit hërën, do të dëgjojmë këtë material audio dhe varësisht këti materiali do t'i përgjigjemi dhe të themi pyetjeve që bëhen në vijim. Kemi dhënë si rregull është mirë që fillimisht të japim një shikim të shpejt pyetjeve që do të bëhen në lidhje me materialin audio,
Pyetja e parë do të jetë ndelë që tips hat Suleiman, që do të thotë kemi këtu një fjali dhe frage që është formuar me fjallën pyetësa apo përemrin pyetës velqë, pra do të përkthehet, në këtë rast është një përemër i cili lakohet, lakohet njëjtë si kurse përemër tjetër dizë, dhe në këtë rast pra velqë tips hat Suleiman, velqë do të lakohet në funksion të këti emri, që është kundrinor i drejtë. Pra, është pikërisht shumësi i tip. Pra, e hasën më siper, tip është një emër i gjinis mashkullor gramatikor, dhe tip shumësi në vënd duke marrë një së është testin njësi di tips. Dhe, si shtam, do të thotë orientim, disa e kam përkësujer dhe qelës, por edhe këshil. Pra, thotë, qëfar këshilash hatë Suleiman ka Suleimani. Suleimani këtu pra është konkretisht kryfjala. Shikojmë se si është formuar një fjali dhe frage tipike. Në fillim do të vi fjala pyetëse, pastaj do të vi kundrinori, pastaj do të vi folja. Kundrinori vjen në, po më thënë, para foljes, dhe si që kemi thënë, gjithmonë kur vëndin e kryfjales e zë një tjetër gjymëtyrë fjalisë, këtë fjala shkon e vendoset me njerë pas foljes, le të themi të zgjedhueshme të fjalis, kurse në rastin në kur kemi të bëjmë me një folje të thjesht, pas me njerë pas kësaj folje të thjesht. Pra kjo është një, le të themi, udhëzim standard për formimin e fjalive pyetëse dhe frage. Pra velqë tips atë Suleiman, çfarë këshillash ka Suleimani, dhe kemi këto mundësi. Mundësia numër një, Deutsche Filme sehen. Pra të shikohen ose shikimin e filmave gjermanisht. Këshilla e dytë, Neue Wörter im Vokabeltrainer aufschreiben. Kemi këtu foljen aufschreiben. Aufschreiben është një folje me parashtesë të ndashme, dhe folja rrënjësore e kësaj folje të përbërë nga kjo parashtesë ndashme është folja schreiben. Ne dim që schreiben do të thotë shkruaj, dhe kur merë këtë parashtes aufschreiben do të thotë regjistroj, marë, pra nga pikërisht Vokabeltrainer, nga trajnuesi i fjalëve të reja ose i fjalorit. Pra kjo është këshilla e dytë e supozuar, dhe ne do të zgjidhim pas dëgjimit material audio nëse qëndron apo jo, se kjo është vërtet një këshillë e Suleimanit. Pra Neue Wörter im Vokabeltrainer aufschreiben, pra të nxjerrën, të shkruhen, të regjistrohen fjalë të reja në trajnuesin e fjalorit. E treta është Die App für den A2 Deutschkurs herunterladen. Këtu kemi foljen herunterladen, shikojmë pra kartën në tretën e paskajores, do të thotë të zbritet Die App, aplikacioni für den A2 Deutschkurs, për kursin e gjermanishtes të nivelit A2. Dhe orientimi i katërt ose këshilla e katërt është sich im VHS-Lernportal registrieren. Kemi këtu foljen sich registrieren. Nëse do të vinte vetëm registrieren, do të thotë regjistroj. Pra unë regjistroj diçka tjetër, folje kalimtar. Kurse me ardhin e përemit vetveton sich, do të thotë regjistrohem. Pra regjistroj veten time. Pra do të thotë të regjistrohem im VHS-Lernportal, në portalin mësimor të Volkshochschule. Kjo është përsa i përket pjesës së parë dhe pjesë e dytë dhe e fundit. Was braucht Amel für die Registrierung? Pra, do tjetë këtu sërish një V-frage, pra një fjalli pyetëse, që fillon me një fjall pyetëse. Në këtë rast është një pyetëse was, që përbën një primer pyetës, me cilin pyetët përsende. Was braucht Amel für die Registrierung? Braucht është folja brauchen, që merë i kërishtë kundrinor të drejtë. Dhe këtu është Ameli kryefjala, pra Amel braucht, braucht, pra folja rregullt braucht, nuk është gjithë tjetër këtu në këtë rast, pra zgjedhimi që shikojmë këtu braucht, nuk është gjithë tjetër vetëm zgjedhimi që bëhet për folja rregullt, pa për vetëm e tretë numri njëjës kohë tashme, pra tema braucht, braucht do të marrë pikërisht të mbarësën standarde për këtë rast, pra për zgjedhimin e foljes së rregullt në vetëm e tretë numri njëjës kohë tashme. Was braucht Amel? Dhe shikojmë sërish çfarë ka ndodhur, që në momentin kur kryefjala ja ka lëshuar vendin një tjetër gjymtyre në fjali, qoftë edhe për këtë rast, pra për formimin e një fjali e pyetëse dhe frage, kryefjala vetë shkon dhe vendoset më njëherë pas foljes
së zgjidhueshme në këtë rast kemi këtë folje të thjeshtë pra pas foljes të thjeshtë. Dhe vion ty di registrierung, registrierung. Pra çfarë i nevojitet Armelit për regjistrimin? Dhe ja ku kemi aktorin tim, eine email adresse oder eine Handynummer. Së pari, një adresë e-maili ose një numër telefoni apo celulari. Pra ose kjo, ose kjo. Kujdes me OD është një lidhës bashkëndice, do të thotë që lidh ose dy fjali kryesore ose dy gjymtyr kryesore të fjalisë. Në krahun tjetër, ose le të themi dy në këtë rast kemi në fakt kundrinore, pra gjymtyr plotësuese por sërish kryesore të fjalisë. Dhe do të thotë ose do të thotë që o njëra o tjetra, pra nuk vijnë të dyja bashkë, por mjafton njëra prej tyre. Një tjetër alternativë është seinen Vornamen. Pra, Vornamen, kujdes, kemi thënë Name, dhe Name, do të thotë pikërisht emri, por shumë dendur kur vjen më vete, do të thotë emri i familjes, pra atë mbi emri. Në momentin kur merë for për para, do të thotë, po ta përkësim fjallë për fjallë para emri, pra do të thotë emri i përparme në rastin tonë, në Shqipëri ne filloj me emri në përparme dhe në gjivani shumë dendur, kështu fillon shkrimi një emri, do të shkruhet fillimisht emri dhe pastaj mbi emri. Pyetja këtu mund tjetë pse ka marrë në, pra ka ardhën shumës, jo, nuk ka ardhën shumës, por në ka marrë për efekt të lakimit. A shikojmë tu që ky emër ka ardhur në rasën kallëzore dhe kemi thënë shumë dendur ndodhë në gjermanisht për emra të tillë, sikurse ky emër, që të lakohet jo vetëm myja e tyre, apo edhe pjesët e ndryshueshme të ligjallë që i bashkangjiten i përcaktohen këtij emri, por edhe vetë emri të marrë në fundin e tij një mbarese për efekt të lakimit, sikurse rasin fjalë, emri Name do të marrë pikërisht në rasën kallëzore, ku të lakohet në kallëzore do të marrë një në shtesë, pra në njëjës. Pra, i bie që ati nevojitet emri ti. Një tjetër alternativë është einen benutze Namen. Sërish, pra, këtu shikojmë Name është emri rënësor i këti emri të përbërë, dhe është lakuar sërish, pra, një plenë, si kurse më sipër, është lakuar në funksion të rastës kallëzore. Dhe Benuce Name do të thotë emër përdoruesi, Benuce do të thotë përdorues Name, emër, emër përdoruesi. Pra, i nevojitet një emër përdoruesi, ein Passwort, i nevojitet një password dhe ein në fakt di adresë, i nevojitet adresa. Ne do të dëgjojmë material audio dhe varësisht material audio do të përmbushim alternativat që ne mendojmë se qëndrojmë pra referuar të ky material audio. Atëherë dëgjojmë materialin dhe ndërkohë edhe dhe të themi për zgjidhim alternativa që i mendojmë të saktë. E dëgjojmë. Ich will so gern mein Deutsch verbessern und am liebsten möchte ich von unterwegs lernen. Also zum Beispiel jetzt, in der Bahn. Hast du einen Tipp? Ja. Schau mal, kennst du schon das VHS-Lernportal? Damit kann man kostenlos Deutsch für den Beruf üben. Du kannst auch die App für den A2 Deutschkurs herunterladen. Super. Wie kann ich mich denn im Lernportal anmelden? Öffne zuerst die Internetseite vhslernportal.de. Dort kannst du dich mit deiner E-Mail-Adresse oder deiner Handynummer registrieren. Hier kommt dein Vorname hin, da dein Nachname und hier dein Benutzername. Was heißt Benutzername? Das ist dein Name im Portal. Zum Beispiel ARM23 für Amel. Und hier schreibst du dein Passwort rein. Ist Passwort das gleiche wie Kennwort? Ja, genau. So, öffne jetzt die E-Mail und klicke auf den Link. Nun bist du registriert. Und was ist, wenn ich mein Passwort nicht mehr weiß? Dann musst du auf Passwort vergessen klicken. Pra, ky është materiale audio dhe ne në rezulton se këto sende apo alternativa janë ato që duhet të kemi parasysh. Pra, në rezulton që një nga këshillat që i ka dhënë, ose le të themi dy këshillat, konkretisht që i ka dhënë Sulejmani, Armelit, pra, kështu i bie vetë që tips hat Sulejmani. Sulejmani është ai që i ka këto këshilla. Pra, ja ka dhënë Armelit, këshilla e parë ishte që
AIT registriert na Portal in FVHS, pra Volkshochschule. Legst du da tjetër që të përdor të zbres nga këtë portal, pikërisht aplikacionin e studimit të gjermanishtes në këtë rast të nivelit A2, më pas kur është pyetur dhe temi Sulejmani nga Armeli se çfarë duhet Armelit për të regjistruar, pra në portalin e Volkshochschule, i ka cekur që duhet ose një email adres ose një numër celulari, pastaj që duhet të regjistruar dhe emri i personit, po kështu edhe një emër përdoruesi, edhe duhet të themi kjetë parasysh edhe fakti që kërkohet për të pasur mundësi të regjistrohesh në këtë portal, edhe një password, kurse adresa me sa duket nuk është e nevojshme, pra është alternativa cila nuk e përfshin në këtë përgjigje. E dëgjojmë edhe njëherë të fundit dhe më pas do ta konfirmojmë se si kanë qenë zgjedhjet tona, a kanë qenë ato të duhurat apo jo. Ne e dëgjojmë edhe njëherë materialin e audio. Ich will so gern mein Deutsch verbessern und am liebsten möchte ich von unterwegs lernen. Also zum Beispiel jetzt, in der Bahn. Hast du einen Tipp? Ja. Schau mal, kennst du schon das VHS-Lernportal? Damit kann man kostenlos Deutsch für den Beruf üben. Du kannst auch die App für den A2-Deutschkurs herunterladen. Super. Wie kann ich mich denn im Lernportal anmelden? Öffne zuerst die Internetseite vhslernportal.de. Dort kannst du dich mit deiner E-Mail-Adresse oder deiner Handynummer registrieren. Hier kommt dein Vorname hin, da dein Nachname und hier dein Benutzername. Was heißt Benutzername? Das ist dein Name im Portal. Zum Beispiel ARM23 für Amel. Und hier schreibst du dein Passwort rein. Ist Passwort das gleiche wie Kennwort? Ja, genau. So, öffne jetzt die E-Mail und klicke auf den Link. Nun bist du registriert. Und was ist, wenn ich mein Passwort nicht mehr weiß? Dann musst du auf Passwort vergessen klicken. Pra, ky është materiali audio dhe na rezulton që këto janë përgjigjet e sakta. Shkojmë të klikojmë bidase Gebnis dhe shikojmë pra që për pjesën e parë Elçet Tipsat Suleiman na është konfirmuar se kemi zgjedhur alternativat e duhura. Dhe po kështu edhe për pjesën e dytë. Kështu do të funksionojë realisht shikuesi nderuar dhe në provimet tona do të kemi dendur pra të tilla pyetje nga në rastin e formatit hëvën, pra dëgjo, por edhe në rastin e formatit konkretisht formatit lezër, do të lexoj apo dëgjoj një material dhe pastaj do të na jepen pyetje në këtë format, në formatin e alternativave dhe ne do të duhet prej nesh të zgjidhim alternativat e sakta. Kemi duke shumë në fundin e kësaj tretese dhe në fundin e saj do t'ju përshëndesim bisur nesër marrë.